Shikues të nderuar të televizionit të UTA, ndodhemi në një ambient i cili besoj do të zbukurohet që në momentin që ju do të shikoni këtë pjesë, sepse neve kemi të ftuar më njerë sa po ka përfunduar gjatë fundjavës edhe Miss Shqipëria 2015, kemi të ftuar ato që ka përfaqësuar Malin e Zi dhe në veçanti Ulqinin, dhe unë jam shumë e knaqur që e kam këtu dhe po zhvidojmë një bisedë së bashku. Ajo është Raimonda Cukaj. Përshëndetje dhe mirështerë, Raimonda. Sa po ke ardhur nga ky çmim i cili besoj ka qenë shumë i rëndësishëm për ty, edhe për të gjithë ulqinakët, sepse në këtë mënyrë ke përfaqësuar ato, por edhe krejtësisht Malin e Zi, e mbi të gjitha një çmim i rëndësishëm, sepse çmimi i dytë si shoqëruesja e dytë e misit nuk është pak apo jo. Normal që jo. Emocionet tuaja le të themi më njëherë pas këtij çmimi. Pikë së parit më vjen mirë që kam marr pjesë në këtë event, për shkak se kam përfaqësuar qytetin tim Ulqinin, kur më ka ardhur ftesa e kam pranuar me gjithë kënaqësinë. Atje kena kalu shumë bukur, me çmim jam shumë e kënaqur. Po mirë, na trego si u lidhet ti me Miss Shqipërinë, sepse Miss Shqipëria edhe një vit më përpara është zhvilluar në Ulqin. Pse nuk e zgjodhi një vit më përpara që e kishe shumë pranë teje, por tani për shkuar deri në Voskopoj? Siç duket, edhe më parë kam marr pjesë edhe te Miss Kosova, ku fitova çmimin Miss Miqësia. Kur ka qenë pjesëmarrja jote në Miss Kosova? Vitin e kaluar. Kur ka ardhur Petro Bozo në Ulqin, ka pas shumë dëshirë të jetë pjesëmarrëse dhe një vajzë për Ulqinin. Domethënë, oferta për të shkuar në Miss Shqipëria nga të erdhi. Oferta për të shku nga të Miss Shqipëria erdhi nga komuna Ulqinit, ato folën me Petro Bozën dhe patën qef që unë të isha përfaqësuese Ulqinit për këtë vit. Besoj impakti i parë me Petri Bozën dhe me ty ka qenë shumë i mirë, përderisa ai të ka zgjedhur më njëherë. Shumë i mirë dhe Petri është një burë shumë i mirë, shumë i këpritës, shumë i kuptushëm. Mirë, dim që në Voskopoj është zhvilluar këtë vit, sepse Miss Shqipëria çdo vit ulton dhe zgjedh ato vendet më të bukura, jo vetëm Shqipërisë, por edhe treve shqiptare, siç ka dalë një vit më para jashtë kufive të Shqipërisë, dhe këtë vit është zgjedhur Voskopoj. A di që keni pasur disa ditë me radhë prova. Provat kanë qenë të vështira, meqense jemi duke folur për një vend i cili është një vend malor, një vend i cili normalisht është i freskët dimër verë, edhe pse kanë qenë ditët e nxehta të verës. Keni pasur vështirësi në prova? Ka pasur vështirësi në prova. Në fillim dy ditët e para ishte dhe shi, ishte pak problem për mi bë prova, sidomos edhe në provë kena pas probleme me binën, por marim edhe që kam kryer shumë bukur, kanë kalu zorët. Jo, e di pse po ta bëj këtë pyetje, sepse ne kemi patur mundësi që nëpërmjet televizionit të UTA të shikonim edhe natën e madhe, sepse është transmetuar drejt për së drejti edhe tek ne, dhe kemi parë shumë vajza të cilat kanë rrëshqitur gjatë sfilatave të tyre në skenë dhe nuk ka qenë shumë e bukur për t'u parë, prandaj po të pyes edhe më me detaje në lidhje me këtë, çfarë, cili ka qenë problemi që shumë vajza kanë rrëshqitur? Problemi gjatë. Nuk ka qenë te vajza, se kena pas shumë 5-6 ditë prova. Mund është me thonë që se cila kena mësu skenën përmendsh. Problemi ka qenë se ka qenë hapsir, ishtë dash mu baja është, ishtë lakë prej vose, kena rëshitë si da mas një natë ma parë në prova, kena rëshitë edhe ma shumë vetë, natën finale kena pravu sa da pak mi majtë vetën. Pra kjo ka qenë arsye në mënyrë që edhe vajzat të shfajsohen në një farë mase, pra ndaj unë pëta bëjë këtë pyetje. Po, ka qenë shumë problem për me ecë, janë mundu edhe ata shumë me në regullu binën, por ka qenë e pamundur sepse normalisht siç e tham një vend malor dhe ka pasur vështirësitë për sa i përket edhe vesës së cila ka rënë gjatë gjithë kohës. Mirë, gjithashtu kanë qenë ditë besoj të lodhshme sepse organizimi ka qenë shumë i madh dhe këtë vit besoj se jo vetëm keni qenë të përgatitura për të qenë pjesë e natës ku është zhvilluar spektakli, por edhe gjatë ditëve të më përparshme juve keni pasur aktivitete të ndryshme. Mund të na thoni disa nga ato? Fillimisht jena nis nga qyteti i Tiranës, kena shku ka Elbasani, kena mrit në derin Skrapar, kena shku për të bërë rafting, ma vonë kena ka bregdetin e Himarës, që ishtë një vend shumë i bukur dhe mu më ka pëlqirë shumë, me qenë se sa kam pa kurës, nuk kam ditë, fort për të. Pra jugun e Shqipëris, le. Po, kena kalu shumë ditë bukra, edhe ka pas edhe të lodhuna për gjirime, për aktivitetet e tynve, por ka pas edhe ka kalu koha shumë shpejt me shoqni. Ju shërbeu kjo gjë për të krijuar kontakte të reja në fushën e modelimit? Normal, ajo është ty atë natë vinë, të shofin, fillen më njoftë, sa da pak edhe kema vonë. Je takuar gjithashtu edhe me artistë shqiptarë, besoj gjatë këtyre ditëve. Ndonjë impresion nga ato?
Ju ka lënë ndonjë përshtypje ndonjë nga këngëtarët ose muzikantët? Po, pikë sparet kena pas mi bavë, kena qenë edhe të spoti Eli Forës. Pra ndaj kësues. Kena qenë të spoti Eli Forës, kena gjeru disa ore, kena pas edhe të hoteli një, të hoteli Revoskopoj një spot të sajnë. Jena knaqë. Keni qënë 30 vajzat të përgjithurat, të seleksionuar, sepse më përpara ka pasur një pjesëmarrje shumë të madhe për të ngelur pastaj vetëm 30. Sa ka pasur miqësi dhe urrejtje në thojza mes jush? Pa, si pas tynve urrejtje ka pas ma pak se gjdo vetë. Mm-hmm. One kam pas ata shoqe që kena qenë 5 vetë anë dhomë, kena qenë shumë shoqet mire që para se kam shku kam mendu që kam u mërzit për ja. Shumë bukur kam kalu ma ata shoqe. Me 5 ma të ngushtat, me të tjere të fare normal. Ska pas probleme, kështu me thonë. Mm-hmm, nuk ka pasur rivalitet që ndihet. Edhe nëse ka pas, nuk e kena vrejt, e ka in majtë të analvedi. është e vërtet, ka marrë një informacion që ti ke qenë në dhomë bashkë me vajzën fituese dhe me shëqrusën e partë të misit? Po, kena qenë dhomë vajza prej Londra, Sara Karaj që ka fituar, dhe Elizabeta Plumbi, dhe dy shoqe tjera që njëna ka qenë me Gigjini dhe vajza që ka fitu Miss Press Iliriana. Ju keni pasur edhe, keni krijuar një miqësi gjatë këtyre ditve përveç, le themi, konkurente që quheni, apo thjesht kolege që ju kanë bledhur ky spektakel? Kena kriju miqësit mirë, nuk e kena pas qef, para se ka fillu finalja, kena pas qef, kena thanë, kishtë me qenë mirë se cila prej neve mi marë një qmim. Mm-hmm. Kur ka përfundu e ka përfundu kështo që na tri e kena marë 3 qmimet kryesor, s'ka pas as një fare rrejtje, ka qenë shumë kena qenë gëzumën atë të trije që se kena pas më rëndësi cilë e shmisi, cilë e shpërfaqësues. Mirë, pas ndarjes e shmisi, sepse gjithmonë shikohet kjo gjë në ekran, disa fytyra nuk janë shumë të kënaqura, për të themi të vërtetën, gjithmonë ka të pak kënaqurë në çdo konkurs apo në çdo garë. Juve pasi mbaroi kjo mbrëmje, patët nga të gjitha vajzat komplimente dhe përgëzime apo kishte edhe nga ato që nuk e ju përkran shumë në këtë fitore? Jo, normal që jo, ka pas prej atynve matë ngushtave, kush ka dash me ne ka ne, kush ku i ka ardhë keq ka i, gjithmonë ekzistojnë ata gjana, ashtu që as nuk e kam prit prej të gjithave, se plus na që jena prej, që si jena prej aty na shikojnë pak ma ndryshe, e s'kena mujtë fort mu liru me njëna tjetër, për shëqin një ngusht normal që ta kajnë ullu tana, kena pas after party që kena nejt tana bashk, tjerat kush ka ik, ka ik. Prisje më shumë nga ky spektakel, prisje që ti ishe fituese e ti? E jo, kur e kam një emrin që ka në tha numri 28, me të kalzu drejtën e kam kuptu 25. Mm-hmm. Edhe kam thonë që, para sa kam shku i kam thonë mamit, mi fitu përfaqësuesja, një një gë prej përfaqësuesve jam shumë e lumtur. Ashtu që ëndra ime ishte plotësu. Po mirë, nëse nuk do të fitoje çmim? A, pak e dëshpëru, më kështë që... Okej, okay, më vjen mirë, sepse është normal, është normal. Që, sepse kur shkon për të marrë pjesë në një konkurs, premisat janë, pse jo? Normal. Të është evidentuar edhe më përpara bukuria jote, apo të gjitha përmasa që ti ke për të qënë në modelim, je përfshilë më përpara në këtë fush? Fillimi që kam filluar, në mi pas qef të gjana, kam pas qysh fmi, edhe kam pas thirje, për familja s'kajnë pas shumë qef, për kur kam qenë lajmërumë edhe të Miss Albania para 4-5 viteve. Familja nuk kajnë pas qef, kur mu ofru prap mundësia për më shku për Miss Kosova, nuk i pyet e ma. Kajnë vendosë që mas më mandalu ma, kajnë thanë nëse ka aja qef më marrë ma gjallet merët. Mas Miss Kosova s'kajnë arë shumë oferta, kam pas mundësi me shku ka Kosova me marrë pjesë disa shpjet të modelimit, por s'ka mujtë... Që ke punuar si fotomodele apo modele? Fotomodele. Mm-hmm. Ma shumë kam pas kështë thirje për puna studimeve, mm-hmm, nuk ka pata mundësi për me shku më marrë. Për të qenë e pranishme. Ok, tani me që ke fituar shëshuruesja dytë e Miss Shqipëria 2015, si do të vazhdosh më tej? Qëfar ke fituar tjetër përveç se kurorës, pëshojmë shiritin, gjithashtu edhe këtë çmim të bukur, tjetër? Kam fituar mundësin që të shkoj në evente botërore që kena me pa, që kam me organizu Petro Bozo. Si pas ti ka qef që mu të me dërgoj në Kanada, në Toronto për Miss Globe, por të shofim. Për të përfaqësuar malin e zi, bashkë me vajzën që ka fitu në Shqipni, ajo do të përfaqësoj Shqipni. Okej, okay, aspirata tuaja, cila do t'je në vazhdimësi? Dëshira tuaja? Dëshirat e mi, njerë kam qef që të marrë pjesë edhe në një event që është jashtë
shteteve tona, në Kanada, kur të marrë pjesë edhe aty do të shofim, sepse e kam shumë rëndësi edhe fakultetin që ta vazhdoj. E këtë Juve gjë... studioni për diplomacia, po jo. Kështu që janë në krejtë ndryshme me hobin tënë, le themi, sepse hobi jot në këtë momente është modelimi, sfilatat, apo edhe pjesmarja në për evenimentet të ndryshme bukurie. Duhet të bësh një kurs për të qënë profesioniste, le themi, edhe në këtë fush? Po normal, se ma shumë këtë fush lypet eksperienca, se sa ma shumë që jam të marrë, që ma shumë lirosh para televizionit, kamerës, nuk kema frikë stres si në film që kam pas. Okej, ky spektakl, me ndonë që të hapi dyert të rreth një bote që ke dëshirë të shkelësh në të ardhme? Normal, se cili spektakl ta mundësen, si këmë spektakl, si tjerë ta mundësojnë ty, ti mundësoj shumë gjana, ke rrugën e hapon shumë ma shumë gjana. Qëfar do të ngejlet në mëndje nga ky spektakl të këti? Pik së parit vendet e bukur e Shqipnis, që unë s'kam dit askush gja për të se na kena ditin këto edhe nuk kena mundësi shumë më shku në për ditë në Shqipni, shoqëria, se kur para se kam shku kam pas shumë problem, kam thënë nuk ka nuk me më pranu se prej malit zi, që ishë një gja e gabuar që ka menu ashtu se shumë mirë kena shku, shumë bukur kena kalu. Mikpritja shqiptare është gjithmonë e para. Mikpritja shqiptare është shumë e mirë në fakt. Dhe në fakt shumë popujt të tjerë duhet marrin pak nga kjo. Mikpritja shqiptare është që na mendojmë se jena diskriminumën, puna që jena prej ulqinit, por jo, ato ka fare mendimi ndryshë dhe mund me të thonë që mikpritja është ashtu që se kam paramendu dhe njërë që e kishe mujtë mi pasë ashtë. Shqiptarë në fakt gjithmonë e kanë pasur mikpritin edhe kjo duhet jetë shembul edhe për shumë vendet të tjera, pse jo edhe shqiptarë folës, do të toja. Normal, normal. Sepse duke pare, duke shëtitur, venëre që Shqipëria vërtet e ka këtë tradit, ka shtë bukur që i bëjnë njerëzit të ndijen shumë mirë në çdo ambient ku ato përfshjen, pse vinë nga vendet të tjera. Normal, kura kam fituar në çmimin, unë jam çudit shumë. Se nuk e kam prit, kam thënë unë jam prej ulqinit, me rëndësi me shku me shëtit, mu shëqnu. Kura kam fituar çmimin, bashkë i kam të regu një burrët, aty i kam thënë që jam çudit shumë që më ka nga përshmimin, ka thënë na më rëndësi e kena veç me të shqiptarë. Kushe meriton edhe shqiptarë jetë, shqiptarë jetë, na nuk ka lidhe ku jeton të aje prej ulqinë. Bravo, kështë një mesaj shumë i mirë në fakt. Kush të telefonoj për her të parë, nga kush morë urimet e para, ose këtë doje ti që të kisha aty pranë, që të përqafoje për të ndara të gzim të malë që pate? Aty të pranushëm ishen babë, mamaj dhe vëllaj, nësja dajes dhe djali dajes, që erdhën deri në Voskopojtë me parë, për mas shumë të që kisha dash mi pa në të momente, ka qenë gjyshja dhe babaj që nuk mundin të ishe të pranushë. Mirë, besoj se kjo natë ka qenë shumë rëndësishme për ty dhe do ngele gjithmonë gjatë në memorien tënde, por qëfar me ndonë ti se bëri aqë të bukur këtë natë? Aqë të bukur atë natë e bëri pikësparit shëqnije që na kena kriju, që na kur para se kena danë s'ken, nuk e kena pas të rëndësishme kush ka me fitu, si ka me fitu. Na kena thonë cila da me fitu, pa me ndaj prej shëqnis time. Na kena njërejt njët, kena kriju shëqnin, kena kalu shumë bukur dëmë dhe dit, ashtu që aja natë ka qenë. Nga ulqini, pate për kraje pas fitores këti qmimi? Po, pate për kraje, ulqina këtë e pranojnë atë gjatë shumë mirë, janë shumë të gëzuar, tanë. E kanë pritur mirë edhe kështu që... Po, kanë pritur, bukur, ma urojnë. Ku e ke vërejtur këtë gjë? E kam vërejtur kër i shafë kështu shëqni në për rruga, urojnë shumë mirë, nuk ka atë, më thanë që... Oke, shëqëria juaj do të vazhdoj edhe motej edhe me miset, kështu që mund të kemi dhe ndonjë projekt tjetër si dihet në vazhdimësi të këtyre ditve, në base edhe me fituesen e këti Miss Shqipëria 2015 e këti spektakli, por gjitha këto do t'jenë në vazhdimësi e sipër në kontakte që ne do t'kemi edhe që shpresojmë t'i ruaj. Unë të uroj shumë suksese në vazhdimësi dhe shpresojmë se jo që pas këthimi tëndë nga Kanadaja, nëse do t'jetë mundur për të shkuar, të vishme në jeqmim dhe të vazhdosh akoma për para rrugën drejt modelimit. Faleminderit, më vjen edhe mu mirë, shumë që më keni ftu, që mund të jem pjesë këti emisioni. Faleminderit, suksese. Faleminderit.